Shiko, këto zgjedhje janë tepër të rëndësishme, përvetë edhe konfigurimin e forcave politike dhe kandidatëve të shumtë të shtuar. Ajo që unë dua të them është që kryetari aktual i bashkisë vjen në këtë fushat mas dy mandateve, i fshehur mas 1 milion pemve, i fshehur mas padive të cili do kundështari, i cili e përmend emrin e tij, padi të cilat shkojnë nëpër gjykatat, të cilat janë paracaktuar gjyqtar, edhe datat sipas kalendarit politik, vjen me një trast gënjesh, trast të pa ezauruar ende nga mandati i kaluar. Ndërsa Mirë, fushata e Belind po, e Kılıç-it, ashtu ndalemi siç pak e tu keni konstatuar, po, te zoti, te fushata e zotit Kılıç-i. sepse po pra po. Po shiko se janë dy anë të një problemi. Atëre fushata e Belind Kılıç-it është publike siç e keni parë edhe në transmetimet, pasi kjo është një fushatë ka një risi që ka qenë, nuk është risi kjo, po është një ri prurje e transparencës e medjave dhe jo e kasetave të përgatitura edhe teksteve të para fabrikuara. Ai ka një program të thjesht, një program të pranueshëm, i mbështetur mbi shifra edhe mbi për llogaritje të bëra nga specialistë, të paktën kush e ka lexuar edhe kush e ka parë. Ndërsa dhe unë mendoj që fushata e Belind Kılıç-it pikërisht për shkak të besueshmërisë në këto pikat që ai ka në program që mund t'ua kthej përmend, ka një frymë si asnjëherë më përpara përballë kandidatit të rilindjes. Ndaj them që kjo frymë do të çojë sidomos në thyerjen e mitit që Tirana është socialiste, që Tirana nuk voton, që këta kanë bërë mrekullirat në Tiranë, në fakt Po pse mendoni njerëzit. kështu, zoti Gjokutaj? Pse këtë herë mendoni se Sepse do kjo, thyet ky mit, se sepse është ja të po? bëj një llogari. Unë e mendoj këtë sepse nuk e mendoj unë personalisht. Kjo është si produkt i kapjes së medjave. Dakor? I klientelizmit, i cili këta tendergjinë, këta kanë punonjës të cilët kanë përfshirë gjithë familjet sepse kërcënohen me bukën e gojës. Pra, kjo është investim i kësaj maxhorance, pikërisht formimi i këtij mentaliteti, që këta janë të pathyeshëm, këta nuk i mund dot njerëj, ndërkohë që në rekordet e korrupsionit po, ata janë të pamundshëm, të pa krahasueshëm edhe të pa konkurueshëm. Dhe kjo nuk është sot, kjo është me kohë, mjafton të përmendim vetëm inceneratorin e Tiranës i cili është inekzistent. Dhe këta jo vetëm që e përmendin si ekzistent, por dhe e financojnë. E qartë. Dhe ky është kryetari i bashkisë Tiranës, e kupton që do të garoj për mandatin e E tretë. kuptoj. Pra, duke marrë parasysh këto Kështu rekorde që kriminale sipas jush të nuk mund kryetarit të të bie, ja një bashkisë, sekond. kjo i jep më shumë, Pse Belind e bën Kılıç-i, favor, ja një sekond. okay? Pse Belind Kılıç-i është i besueshëm? Është i besueshëm sepse vetëm një propagandë e tillë si sot të vësh në garë një gënjeshtar recidiv, i pambajtur ato premtime që ka bërë me një person i paprovuar më parë, por që po premton një program Po dhe realist këto kur ka të premtime, marrë zoti zi armës. Gjokutaj, dhe këto premtimet e zotit Kılıç-i ka patur Dhe shumë pikërisht, po, edhe mos e keni mosbesim, gati a? për gënjeshtrim, dëgjoj. Edhe mosbesim për të. Hera e parë, të lutem të mbaroj se jam mundi ftuari. Po. Është hera e parë në histori kur kandidati socialist nuk ka një platformë të tillë përveç ngrënies së zemrave, nuk ka një platformë të tillë, por ka e bazon gjithë fushatën te përgjinishtrimi i kundërshtarit. Dhe Belind Kılıç-i thot për shembull oazet të përlagje ose transporti publik falas dhe këta ironizojnë dhe përgjinishtrojnë këtë. Pra nuk japin një alternativë se si mund të bëhet më mirë, por tallen, ironizojnë dhe përgjinishtrojnë pikërisht premtimet e kundërshtarit, duke ecur në këtë mënyrë, dhe me një fushat të tipit aheng, talava, e kupton, pa premtime, E po kuptoj. vetëm Mirë. duke festuar pa objekt, unë mendoj që nuk njerëzit janë tashmë mjaftueshmërisht të lodhur, por mjaftueshmërisht edhe më të vendosur për të ndarë shapin nga sheqeri. Po.